Më mëgjesit gjithë dhe mëse vinë në këta apsirë të parë televizive në Report Televizion, ku si çdo ditë, shtypi ditës dhe ju do të filloj me gazetat kryesore të vendit për të ndalur më pas edhe të tema që mund të diskutojmë me telefonata tuaja si çdo ditë, ku sot do të ndalemi të çështjet ekonomike, por fillimisht dua të kalojmë te pasqyra gazetave kryesore në vend më pas te telefonatat dhe do të kemi edhe një lidhje me Eldin nga Taxi Lux për të parë si gjendja e trafikut në rrugët e kryeqytetit ku gjatë këtij muaji ka qenë qetë për shkak se një pjesë e madhe e qytetarëve padyshim kanë ikur edhe me pushime. Do ta fillojmë si çdo mëngjes me gazetën Panorama, gazeta më e madhe në vend për të parë dhe titull kryesor të saj duke kaluar me atë që është kryetitulli Kriza e energjisë, qeveria rikthen fashat, si do ndryshojë çmimi, vendimi mbi 800 kilovatorë do të fillojë të tarifohet me çmimin e tregut. Zbatimi pritet të fillojë duke nisur nga 1 tetori. Ndërkohë kalojmë edhe te një tjetër lajm i gazetës Panorama, atmosferën që nuk e ofroi dot bashkia, qytetarët e gjejnë në shijen e traditës, festa pa birra në qytet. Turistët të zhgënjur ishte si një dasëm panuse në faqen 16 të gazetës Panorama për mëngjesin e sotëm 24 gusht e mërkur. Kalojmë edhe tek artikujt e tjerë të gazetës Panorama për mëngjesin e sotëm. Sali Berisha, tender e sekret u rritën me 18 herë. Shteti një makineri vjedhjeje faqen 6, mund të gjeni këtë artikull. Për të kaluar të një tjetër artikull në faqen 10, nafta më e shtrenjtë në rajon shko në 239 lek, një liter i karburanteve, në fakt një vendim i bordit që shmarë ditën e kaluar. Kalojmë edhe tek një tjetër lajm, intervista Leshaj, sekretet e ushtrisë shqiptare janë në Bruxelles, jo në Poliçan, mund të gjeni në faqen 4 dhe në faqen 5. Kalojmë më pas edhe tek lajmi që është edhe fotoja kryesore për sot, që ka të bëjë me ceremoninë e pritjes atletes Luisa Gega që shpall edhe kampione e Evropës në gara me penges në 3.000 metra në fat në Gjermani, një rezultat i jashtëzakonshëm ky. Fituesja e medaljes së artë mori nga kryeministri kordoni i madh ylli i mirënjohjes publike. Kreu i qeverisë, sportistët sot shpërblehen. Ceremonia për kampionen e Europës, Rama Luisa Gega, imazhi një Shqiprie që ia del. Lan pas Gjermanin. Kalojmë edhe tek opinionet e ditës së sotme, një opinion nga ambasadori amerikan e Yuri Kim në faqen 23, 6 muaj të rezistencës, qëndrueshmërisë dhe vendosmërisë së Ukrainës, një lajm që mund ta gjeni në faqen 23. Përkaluar më pas në faqen 22 nga Valbona Zeneli dhe Josef Van, opinion për komunitetin transatlantik, leadershipi është përgjegjësi. Një tjetër lajm që mund ta gjeni një dosier më konkretisht në faqen 18 dhe në faqen 19, generalët e regjistruar si aksident të rëndomt, Fatmir Koka, Ali Pasha i Palermos, kapteri që u masakrua në 1997 nga bandat e kontrabandës në Himar. Këto ishin dhe lajmet kryesore të gazetës Panorama për ditën e sotme. Do të kalojmë te një tjetër e përditshme për këtë mëngjes, 24 gusht, ditë e mërkurë. Kemi kaluar te gazeta Dita për të parë më në brëndi edhe titujt kryesor të saj. Kalojmë me qeveria, opozita dhe Luisa Gega, një ceremoni dhe një koment mbi baltosjen e kampiones europiane në Tiranë, si u sol politika me rekordmenen dhe pse Luisa na ka kapur në befasi të gjithëve. Ndërkohë kalojmë edhe tek lajmi kryesor i gazetës Dita, nga Shaban Murati, spionazhi rus dhe Shqipëria. Incidenti Gramshit i parë ndryshe, hetimet që nuk u bën kur publike, si dhe pse u lidhe emri dhe territori i Shqipërisë me grushtin e shtetit në Malin e Zi.
kalojmë poshtë disa pyetje që duhet t'i bëjnë vetes zyre shtetërore dhe organet e specializuara shqiptare. Kush po përpiqet të krijojë një klim filoruse në Shqipëri dhe si po fuqizojnë faktorët prorus në politik, media, shoqata jo qeveritare, qarqe akademike, por edhe fetare, mund t'a gjeni në faqen 3. Për të kaluar në një tjetër pjesë të gazetës Dita, në Brëndësi, në faqen 5 dhe në faqen 14, skema si rritet çmimi energjisë nga një tetori, ekonomi vendimi, historia prekse dhe patreguar e Mihai Stefës nga Mevlan Shanaj, mund të gjeni faqen 5 dhe 14. Përkaluar më pas edhe të vendimi, përfitimet për punojësit e administratës që dhurojnë gjak, pushimet dhe përjashtimet, mund të gjeni në faqen 16 dhe në faqen 17. Ndërko, nga Gazeta Dita do të kalojmë tani në një tjetër të përdishme për mëngjesin e sotëm, për të parë më në detaje se çfarë kanë shkruar kolegët tanë atje. Kemi kaluar te Gazeta Tema dhe kryeartikulli i Gazetës Tema lidhet padyshim me ligjëri, shkon në kuvend në shtator, digjet Ilir Meta e shumë të tjerë. Një iniciativë ligjore kjo që vjen nga Partia Demokratike e Zotit Ali Beaj dhe deputetët të tjerë të cilët nuk janë bashkuar Komisionin e Rithemelimit të Zotit Berisha, PD gati të bashkoj votat me PS-n për hapjen e dosjeve në faqen 3. Për të vijuar me lajmet e tjera, Turpi i Demokracisë që ndjekin Berishën që për hir të Metës janë kundër hapjes së dosjeve në faqen 3 nga Ergys Mërtiri. Antena brenda familjes, rubrika satirike përdiqme e Gazetës Tema, muli i befasuar nga konvertimi i doktorit në Bektashi. Kalojnë në faqen 4 dhe 5, pse të gjithë presin shtatorin, ja që ndodhë në politikën shqiptare, faqa 4 dhe në faqen 5. Ndërko kalojmë edhe të dy lajmet të tjera të Gazetës Tema. Jo vetëm ligji për hapjen e dosjeve, Berisha i trembur edhe për shtesën për non gratat. Të rrëzojmë ligjin e dekriminalizimit, më dëgjon zonja Kim apo jo, është një lajm që mund ta gjeni në faqen 5. Kalojmë në faqen 6 dhe në faqen 7, lufta e mafias në Shqipëri, vrasja e Vis Martinajt dhe shëmbulli i Koza Nostras në Itali, një histori që nuk premton për mirë. Në faqen 6 dhe në faqen 7. Kalojmë në faqen 10 dhe në faqen 11, letra e Çamit nga Saranda për Amizalin në 85-ën, këta horra të degeneruar e breg palar që drejtojnë ekonomin, janë që hajaj të rinjë që talen me djersën e fukaras dhe vën re bë të grave. Ndërko, do të kalojmë edhe tek opinionet e publikuara nga Gazeta Tema për sot. Opinioni parë, Juri Kim, 6 muajt e rezistencës, qëndrueshmërisë dhe vendosmërisë së Ukrainës, në faqen 8, ditën e sotme shënojnë 6 muaj nga fillimi i atij agresioni të tmerrshëm rus në territorin e Ukrainës. Kalojmë më pas tek Merobaze, Baltosja e Luizës, mund ta gjeni në faqen 9. Vijojmë më tej me Andi Bushatin, ceremonia vulgare e kësaj të marte në kryeministri dhe Luiza si spektatore në faqen 9. Këto ishin dhe artikujt kryesor të Gazetës Tema për ditë në sot me këtët mërkur 24 gusht. Do të kalojmë tani edhe të një tjetër gazet për mëngjesin e sotëm.
Do të kalojmë te Gazeta Shqiptare për të parë edhe aty artikuj kryesor të saj. Krye artikuli vjen nga lajmë nga qeveria, kryeministri, shëmbulli Shqipërisë së kundërt të asaj që predikojnë cinikët. Rama vlerëson Luiza Gegën, kemi lënë pas Gjermaninë. Nderimi për kampionen e atletikës si për marja saj është marramëndse. Dhuroj imazhin e një Shqiprie që ja del. Ndërko, kalojmë edhe të një tjetër, lajmë tjetër, turistët e zhgënjur, dasën panuse, dështimi i bashkisë, festa birës mbyllet pa bira dhe pa këngëtar korçar. Një tjetër lajmë, kalojmë më pas edhe të faqet e tjera të gazetës shqiptare. Kryetari i PD-s për rrugën e Arbrit po bëhet një krim i rënd ekonomik. Berisha paralajmëron përpara me protesta të fuqishme. Do të bashkëpunojmë me çdo grup për një kauz të drejtë. Ishte përndjekurit lista me emrat e 15.000 përfituesve të rinj në faqen 22 dhe në faqen 23. Përkaluar edhe të lajmet e tjera, hetimi dogji të gjallë pronarën greke dhe nipin e saj për të vjedhur 780.000 euro në faqen 8. Operatori fitues i gjobat lidhet kontrata për projektin që përshtat sistemin me ndryshimet e kodit zgjedhor, mund të gjeni në faqen 15. Nga Angela Peza, intelektualet e Tiranës pa gratë zgjedhura në vitet e hershme në faqen 16 dhe në faqen 17. Përkaluar tek dokumentet, kadastra, legalizimet, emrat e pronarve për Krujën dhe Vlorën në faqen 18 dhe në faqen 19. Ndërko, kalojmë edhe tek opinionet e publikuara ditë në sotme nga kolegët e gazetës shqiptare nga jurikim 6 muaj të rezistencës, qëndrueshmërisë dhe vendosmërisë e Ukrainës për të vijuar më pas nga Irsa Ruçi t'i japim vlerë dijes jo kartonit është opinioni i ditës. Mund t'a gjeni në faqen 21 ndërkohë edhe shkrimin që ka bërë ambasadori amerikane Yuri Kim mund t'a gjeni në faqen 20 të gazetës shqiptare për këtë të mërkur 24 gusht. Kalojmë dhe të një tjetër gazetë e fundit për ditën e sotme. Kemi kaluar si gjithmonë në fund tek Panorama Sport për gjitha pasionuarit e sportit dhe jo vetëm. Biznes me Ukrainën si Tirana fiton 820.000 euro, debutojnë Toli, Totre dhe Seferi zbardhën shifrat reale të shitjeve në faqen 2 dhe në faqen 3. Tri transferime në vendin e luftës, klubi Bardhe Blu bën bingo me Vors Club Poltavën. Ndërkohë kalojmë edhe te një krye artikull tjetër i Panorama Sport. Pritje madhështore, Gega e Nisa nga vendi i fundit, kampion e Europës, një analizë mund ta gjeni në faqen 13. Vijojmë më tej me futbollin shqiptar. Statistikat, Skuka është si Hajmali, Partizani fiton kur shënon sulmuesi Dibran. Kalojmë të një tjetër lajm në faqen 5, ish mbrojtësi Ilir Dibra, Vllazni nuk e ende një bomber. Shkojmë të lajmet të tjera, po nga kampionati shqiptar, Blut, kthehet portieri Simoni, Marku Dinamo është tjetër nivel në faqen 8. Ndërko, legionarët në faqen 10, efekti domino, Balliu dhe Broja janë në dorën e Barçës. Ndërko, kalojmë edhe te krye artikulli i sotëm i gazetës Panorama Sport.
kreu federatës akuzon grekët, vëllai i Pirodhimës e ka takuar në hotel ekskluzive, u pezulua për doping, reagon shtangistja Veli, jam e pasër, gjoza, gënjeshtar dhe racist në faqen 12. Ndërko, kalojmë edhe tek lajme që vinë nga kampionatet e huaja, Real Madrid, golat e munguar, Benzema i dënuar prej penaltive në faqen 18. Miqësoria, Barcelona City, sot Xavi sfidon profesorin Pep në faqen 19. Për të kaluar në faqen 20, në faqen 21, post supersfida, United vrapoi 18 kilometra, Liverpooli bëhet për spital. Mes fusha është një shkretëtir, japë se Juvia nuk ndez, është një tjetër artikull që mund të gjeni ditë nësotme në gazetën Panorama Sport për të marrë edhe informacionet e sportit për këtë mëngjes, ditë e mërkurë 24 gusht.